Albin Baba e pështoi Kosovën. I detyroi amerikanët me bon ligj për kufit e Kosovës. Paramendue, Albini qaq larg ka shku që i ka detyru amerikanët me bon ligj special për Kosovën, që mos me mujt këto pevaqicat e kukavicat e opozitës me shit qysh e shitshin Çakorën dhe ato. Ej, tani po thojnë ta, jo, Albini na ka prish me Amerikën. Jo, Albini s'na prishi hiç. Albini bile t'paktën do punë p'i kryn të mëdhaja, nuk është veç hajt me shku në Amerikë atje me dalë në fotografi me dhonë ka 1 200 000 që dilshin këta të opozitës, kukavicat e pevaqicat, e paguj populli. Ky bile po del atje po e thot: "Ej, amerikan, në që se do ne, e keni qështu, ose ligj special me bo për Kosovën, ose për ndryshe i prishë marrëdhëniet." S'ka me Albin Babgjyshin, nuk ka. I pash këta të LDK-s në Gjakov të e bajt vot Albin Kurtit. Thash, he bre, po nëse për tjetër sen s'keni mbet, po thash t'ju tham, t'ju kallxoj bane, krejt ju partitë opozitës me e bajt vot Albin Kurtit ka një javë ditë. A din se s'ju ben shpesh një herë në muj që ky përmeshtin zonën tash me fushat Albini e i ka trona, vjen keq po i ka trona, nuk është kollaj me e bajt. Po, ka njëherë, a din, se cili ka një javë dhe kështu kalon shumë shpejt java, ju bjen një herë në mujt me e bajt, për tjetër sen nuk e dish çka keni met. Nuk s'muj me paramendu që mëni me bo diçka tjetër përveç me bajt vot Albin Kurtit. Se ndryshe s'e di vallahi. Nashta keni na ide tjetër, veç unë s'po besoj. Opozit, trun shpërlar, këqyrni çka keni votu për Parim Ramën të mytë bërllogi midis Prishtinës. A po menoni jo që edhe na do të me votu juve, PDK, LDK, AAK me mush bërllog krejt Kosovën, a? Këtë foto e mora prej analistit Imer Mushkola që kish bon sot. Është foto e sodit. Bërllogi që gjindet këtu në këtë foto është bërllogi i sodit. Këqyre trun shpërlam çka keni votu për Parim Ramën. Veç këqyrën e mirë. Se ka thonë ai, thivi nuk pjell kingja. Edhe këta hajnat nuk pjellin punëtor. Këta hajnat hajna pjellin. Krejt, njëjt janë. Që se, qështu kanë qefta me po Kosovën bërllog. Qysh pe shihni në foto. O trun shpërlam, kthetu, voton Albin Kurtin. Albin Baba mi këputi këta të opozitës. Për çdo mrame pe jam nëshon ka një kunq, 24 orë të morë me qatë kungjin e Albinit, deri ku pe janë nëshon atë tjetrin, mramjen tjetër. Marutën, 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 nuk po din çka me fol për vete, veç të fol për kungjat Albinit, mi sakatoj, ama mi çmontoj kejt, se shka ka ban, kështu jav ka gjetë pikën e dobt tyne të opozitës, mi myti, mi shkatroj krejt ngratit. Nuk janë ka din as shka po dujnë, as shka po dujnë me bo, a me dal në zgjedhje, a mos me dal, me dal, qysh me dal se upin keq, mos me dal, qysh mos me dal, se s'mujnë mos me dal, ja, në janë, në për besë po më dhimen ta të opozitës ku kanë ra që ka që poshtë, po më dhimen, kanë, keq e kanë pësu prej Albin Babës, mi sakatoj krejt. Viktima ma madhe e këtyne zgjedhjeve ka me kon Ramiz Lladrovci. Ma në men me 2 janar kanë me shkarku edhe kanë me akuzu se ai është fajtori që PDK e ka hup. Tash dej që ato kanë me shku që me 2 janar e shkarkojnë, e qesin për PDK-s se thojnë ti ki faj që na kena hup. E po më dhimet, ka njerëz po më dhimet. se e ka hongër këtë furën, amo kanjëherë apet po më dhimet se o pa sherr. Amo i sigurt jam që me 2 janar, se me të parin thojnë hajt se për vitrinë nuk e ngucin. Amo me 2 janar kanë me shkarku të ngratin, ka me metë kërkun hiç, e apet tani duhet me bo edhe një listë tjetër, pija, duhet me prit edhe 4 vjet e sene, amo viktima numër një ka me konë Ramizi i këtyne zgjedhjeve. Eu Amerikë po ku na murre në qafë opozitën. Sa ma shumë me myt me shit edhe qat verin, me marrë naj, naj lek qato, a di sa mos me nejt badihava. Dula Amerika me ligj e mbron kufit e Kosovës. Thash kqyr, tash a me fitu na të opozitës, çka ke me bo na? Me shit, nuk muna, nejse Çakorrin e patëm shit shpejt e shpejt, i patëm marrë do pare kogja të mira, Po shkun ato u harxhutën erdh ky Albinqi trap rap anena knena s'ka tendera s'ka ato s'ka këto u harxhutën ma shumë me myt ashtu në Mitrovicë mi marr do në naj miliona naj miliard po erdh ky ky këta amerikanë të këqij burrë na morën qafë shka me shit tash kufit i kanë asi fabrikat i kena shit tokat i kena shit edhe me ardh tash në qeveri shka kena me bo na opozita hajt shka kena me shit veç drun shit shumë tjetër sen s'di. Veç ngoni bre qysh partia e Ramushit na paskan ofendu edhe ofendu keq, Trun shpërlam, ju nuk dini, hajde po votoni veç për neve, ngoni shka thot kjo kandidatja. Unë veç një lutje e kisha pas kështu për mërgimtarët se krejt kanë ardhë se edhe me qëllim janë bo me 28 dhjetor zgjedhjet se ka me ardhë mërgata edhe me votu po dihet veç një lutje aman a de na jemi tu e jetu këtë farë jete këtu domethënë unë e vuj nëse s'ka rrymë unë e vuj nëse s'ka ujë unë e vuj nëse s'ka vend punës unë e vuj nëse e bleni A na nuk jena tu jetu atje. Ama kur keni nevojë ju, sikur për gjyqin e Hagës, Ramushit, fundin për Ramushin, mërgata e ka pas pagu, nuk e di a e din, ka harru nashta. Edhe në Francë për Ramushin mërgata, kur po ju vyna ju mërgata jeni të mirë, kur vje puna te vota, jo ju jeni trun shpërlam. Ka dale ej. Nuk e di unë qysh, qysh ja qitni terezien kështu, po nejse. Ishin çu opozita me sabah me listën serbe, e kishin çu një delegacion në Bruksel. Mu anku pse Brukselja ka hek masat Kosovës. Edhe qëta njeva pej, pej shqiptarëve. Vend që me çu në një delegacion mi falenderu që i kanë hjek, këta çojnë mu anku pse i ka hjek, se tash zgjedhjet e po fiton Albini. Këqyre, këta të opozitës janë gjendje me ta dhonë gjysën e Kosovës deri në Kamaran me ta pru kufinin, veç me rrëzu Albinin. Pa çohet më njeri normal me çu në 6 sabajt delegacionin, plus me listën serbe me çu atje në Bruksel, me thonë pse i keni hek sanksionet. A një mërë nana se një, ku, ku, ku do një me shku ju kështu? O, opozit, a qështu mendoni me fitu njëherë? Kur, hiq, kur, sa ta kem babgjyshin gjallë, Albinin, kur s'keni me mujtë me fitu ju? Përshëndetje për gjithë juve që s'keni mujtë mi marrë zarfat prej DHL-it, është shumë thjesht që në qoftë se DHL-i nuk jav kalon zarfat te shpia, atëherë çka mundi me bo ju, mundi me shku direkt në DHL me letërnjoftimin që e ki edhe me shku me marrë drejt për drejt në byro DHL-it ku e keni mas afërt. Edhe veç sa e kena bo qëtë procedurë para një gjysore, me një shok kena shku te DHL-i, i kena marrë se s'ka qëllu njeri a kon punë edhe DHL-i nuk ja kalon letrën në post të shpijes edhe s'ka di çka me bo, atëherë kena shku e kena provu çka me bo, kena shku te DHL-i edhe e kena marrë. Zarfën direkt te DHL-i. Mos e pritni që kalon dy herë DHL-i te shpia. Në qoftë se DHL-i ka kalu një herë e s'ta kalon letrën, s'ke qëllu me marrë dhe nuk ta kalon letrën ato, atëherë ti mundesh me shku direkt në byro DHL-it edhe shkon e merr ato pa kurrfarë problemi, veç e qet letërnjoftimin tanë edhe ta jep zarfën tanë edhe shkon e voton e mush edhe e çon për adresën tjetër ku ki me çu. Ju përshëndes kaloni mirë. Po mos harroni krejt Vetëvendosja me shku mi marr. Për juve të opozitës edhe mos i marrshi s'ka dert. Rrini ju se ju jeni demela. LDK-ja, PDK-ja ja paskan vjedh plan programin e AAK-së. Ramushi para nja 15 vjet e ka pas thonë unë kam me bo rrugën 1000 euro. Sonte Lumniri paska thonë rrugën kam me bo 1000 euro. Në tjetrën anë Bedria kishte thonë rrugën 1000 euro. Thash o burrë, pa a s'mujta me thonë 990, ose tjetër me thonë 1010, po rrafsh 1000, njëjtë si, si, si Ramushi që ka thonë para 10 vjetë, burrë. Ramushi e paska thirrë Albinin, hajde në qeveri, t'Ramush Haradinaj. Thash, a, ku, ku none, a nuk është ky far Albini Serbijës, që punojke për Serbije, për Rusi, ja paska hek vijat e kuqe Ramusha, e kur t'jenë rrezik pragut, ato hek gjithçka. A, politikë, he. Ishin çu këta të PDK-së tu thonë, na në parlamentin e ardhshëm keme konë zoni i veteranëve. A, thash qato kupa krejt, thash për 20 vjet çka bëtë bre ju për veteranët, ju, sidomos ju të PDK-së. Përveç që e keni shti një 35.000 udbasha shpiuna në listën e veteranëve të ushtarëve të vërtet, çka keni bo tjetër sen deri sot? Çka keni, a, harrova se edhe në vorreza keni vjedhë, edhe në përmendore keni vjedhë, edhe në protezat për veteran keni vjedhë qato. Veç qëto ju dini me bo, në qoftë se vini prap në pushtet, ju qëtë punë keni me bo prap, me shtu edhe një 60.000 se pak, se po ju votojnë, do të me shtu edhe një 60.000 tjerë, E zoni veteranëve veç qështu ju nihet juve se për tjetër sen ju nuk mahin men që keni bo diçka të mirë për veteran. Dej sot ju e, nashta mas një 100 vjete, në art në kush tjetër ka mundësi që ban diçka. Ama për juve veterani nuk mani myt, qato të sigurt e di. A nit mër Albinin që kish nënshkru kontrat me Amerikan me ble topa? Thash, eu Albin, he, tash babgjysh kena me thonë, jo bo, babgjysh i Kosovës. S'ka më bo, babgjysh. Kish, dje kish nënshkru kontrat me Amerikan me ble topa për ushtrinë. Thash, a, bo, cë, bo, cë. I ka lej opozitën, mi, mi qartë i kejta të opozitës, mi qitin dy gojtë. Për vaqicat. Pse bre këta Vetëvendosjes pe bojnë qaq të madhe këtë punën e shamjes kësaj Matoshit. Po çka ka lidhje burrë i fort, po këta kanë sha deputetën e vet që e kanë pas e burgosun politik e sene ngoni. Ai ku ku ka kush të fol bre? Pa ka shkon jeta në Kosovë ajo pa Flora Provina as do të kemi me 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 përgjigj aty në shkë sa rakoj sa të vër. I kujna do të ke? Xhavitit, atina Qeriqit, asajna Talancës. Po ku ku ja kum qinon e ka e ka shku ajo idiote. Pa vajt, që ta jeta në Kosovë, kjo me sa u krye me debate. Një dy në për ditë. Ja, ma e shkëllë nonën. A ja, ja, ka shkërë ka po përllak atje në, në komision, tash më ne kemi mbrojt ato gabimet e veta, aty u tut për Xhavit, pa po me fol për Xhavit, ka Qeriqit. Çka i prejnë ata?